Sot do të flas për sportin dhe fëmijët. E di që të rriturit i din të gjitha, kështu që ndoshta është më mirë të flasim për ta, për të vegjlit. Në internet di gjithashtu se mund të gjesh gjithçka, disa informacione ndodh që vlejnë në Google, por interneti nuk është as doktor, as instruktor. I tillë shumë i mirë profesionist është Elton Kodra, të cilit i besoj dhe e çmoj shumë. Toni, faleminderit për këtë bisedë. Përshëndetje Mira, faleminderit ty për ftesën, është kënaqësi. Mendon që për sportin i dim të gjitha? Ti e nise me të rriturit i din të gjitha, fëmijët jo, po faktun mendoj që për sportin është më shumë e kundërta. Fëmijët mendoj që din më shumë se sa të rriturit. Jo, e kisha fjalën në fakt që të rriturit sot sillen sikur i din të gjitha sepse i besojnë shumë internetit. Për këtë arsye ata ndikojnë edhe tek fëmijët. Sigurisht me këtë qëllim doja që të bisedonim. Kur është mirë që një fëmijë të futet në sport, filloj të ketë aktivitet fizik? Nuk ka një moshë të caktuar. Fëmijët duhet të jenë aktiv. Sot ka programe që sa lindin bebet edhe ka qoftë të pjesa e ujit që ju bën pjesën e notit, qoftë pjesa e aktivizimit të këmbëve nga prindrit, po gjithmonë të trajnuar nga profesionistë, çfarë lëvizje duhet të bëjnë të ekstremitetëve përgjithsisht këmbët dhe krahët, që të zhvillohet në mënyrë sa më simetrike, sa më harmonike trupi. I përket pasaj sporteve harmonike, sporteve kompetitive apo sporteve tjera që mund të bëjnë, mosha 4 vjeç, 3 deri 4 vjeç, është mosha optimale që fëmijët të fillojnë dhe të angazhohen me një lloj sporti. Përgjithsisht në këtë grup mosh, sportet më të thjeshta për të praktikuar janë sportet individuale, që mund të jetë atletika, mund të jetë deri diku gjimnastika. Në qoftë se do ta futi megjithëse ynë edhe te arti më shumë, baleti është shumë i mirë për pjesën e posturës, lëvizshmërisë, artikulacioneve dhe zhvillimit simetrik të trupit. Gjithashtu dhe janë këto sportet që quhen ndeshse kalitse ose artet marciale, që janë taekwondo ose karate, që janë sportet që kanë të bëjnë shumë me edukimin, qëndrimin, posturën dhe zhvillimin simetrik të fëmijës. Ku ti thua sporte harmonike? Sporte harmonike ynë një kategori të ndryshme sportesh ku përgjithsisht përfaqësohen nga lojrat sportive të ndryshme. Pra nuk kanë një, nuk është basketbol, nuk është volebol, nuk është atletik, por është të gjitha bashkë. Pra ti fut një sër elementesh në formën e një loje ku fëmijët bëjnë secilën nga këto lojra në mënyrë të harmonizuar me njëra tjetrën dhe ti nuk po bën asnjë prej këtyre sporte, po në të njëjtën kohë po i bën të gjitha bashkë. Ka një interes nga prindërit për t'i përfshirë fëmijët në sport, është rritur ndjeshëm ndoshta vitet e fundit? Për hirë së vërtetës, ka një tendencë në rritje, akoma jemi shumë dobët, akoma jemi shumë poshtë me qëfar duhet jemi dhe me qëfar problematikash sjellë sot mungesa e sportit, veçanërisht e fëmijët, po në përgjithsi në shoqërinë tonë, po ne temën e kemi për fëmijët, që i do përqëndrohemi të ta, po ka problematikat të jashtëzakonshme me zhvillimin e tyre, me socializimin e tyre, me mirëqenien direkte të tyre, me shëndetin e tyre dhe me çdo gjë tjetër që definon ose përcakton cilësinë e jetës. Po, kur thua që jemi shumë poshtë dhe shumë vonë, e ke fjalën konkretisht për? Konkretisht për aktivitetin që fëmijët tonë kanë sot. Mund të shumëzohet me zero. Pra, përveç se një grupi i kategorie të cilët janë të angazhuar të pjesa privatisht e kurset të ndryshme sportive që zhvillohen, të cilat janë sot, kanë ngelur sot pjesa më e shëndetshme e sportit, janë të vetmet që po ofrojnë një produkt tamam të mirë fillë për sportin. Pjesa tjetër pastaj institucionale, për pos disa përpjekjeve që mund të jenë bërë, le shumë për të dëshiruar. Dhe kur them institucionale, ka të bëj pjesa të edukimit e shkolla. Sepse atje fillon, baza sportit do filloj tek edukim fizik të mësusi fizikulturës, pra të mësusi edukimit fizik. Kështu që përsa ko terenet sportive, do marrë një shembul të thjeshtë, nëse do shkojmë në vëndet përëndimore, po dhe jo në vëndet përëndimore, dhe në këto ish popujt vlezër tonët si që ka qenë Kina apo Rusia, 70-80% të infrastrukturës të një institucioni arsimor përbëhet nga sporti dhe arti. Pasta janë të tjerat. Kurse këtu, fatkesisht, terene sportive në për institucionet tona arsimore, mas në 90-s dhe këte, ka ndodhur një shkatrim total i tyre.
Nuk ka një rikthim kohët e fundit të fushave të volejbollit, të basketbollit? Ka e tendencë në rritje për mirësim. Pra, dhe kjo vjen duke u kthy pas edhe pyetja më pararendse e kësaj, që ka e tendencë në rritje të interesit, dhe kur ka një interes në rritje të interesit, normalisht edhe institucionet janë detyruara të reagojnë. Pra gjithmonë kjo pjesë është bashkëpunim. Po, ata që drejtojnë me mungojnë vetëm terrene sportive apo mungon mbi të gjitha qasja njerëzore, qasja vetëdia edukative për sportin. A ka kudo ka mësues të mirë fizikulture dhe thjesht nuk ka shkolla që ta nxisin dhe të japin pesh, janë pak të paguar, janë pak të motivuar. Nuk e din si mund ta përmbledhim, ku qëndrojnë të gjitha problemet. Është komplekse. E para po filloj me terrenet. Terrenet ka e tendencë e rikthimit të interesit të sportit dhe ka një tendencë investimi në këto terene, qoftë në përbloqet e banimit, në ato hapësira që mund të kenë ngelur, sepse fatkeqësisht është bërë masakër me pjesën urbane në çdo qytet në përgjithësi. Dhe qoftë në hapësira që mund të kenë ngelur shkollës në vetvete, sepse nëse do investohet edhe shumë te infrastruktura shkollore. Dhe është bërë një hap i mirë përpara me palestrat, një projekt shumë i mirë që ka bërë, po flasim konkretisht për Tiranën. Bashkia ka bërë një projekt shumë të mirë që është shkolla qendër komunitare ku shoqatave të ndryshme sportive që zhvillojnë aktivitetin e vetë në qytetin e Tiranës, ju ka dhenë mundësin e shfrytëzimit të ambjendeve sportive të shkollave jashtë procesit mësimor. Dhe ata ofrojnë këtë shërbim duke rritur, po themi, pjesën e aktivitetit fizik të sport. Dhe ky është indikim direkt institucional se si mund të përmirësohet dhe si mund të rritet pjesëmarrja në sport të fëmijëve dhe angazhimi i fëmijëve në sport. Por, duke qenë që këto terene janë shumë të pakta, gjithmonë do ketë probleme dhe do ketë problematika me procesin e zhvillimit normal. Për t'u kthy procesit normal të mësimit, pasaj se kjo është pjesa jashtë mësimit. Procesi normal i mësimit nuk është që mungojnë mësues, ka mësues, pasaj të mirë të këqin, shikon, nëse do t'i vesh njerëzit në kushte pune normale, pastaj mund të bësh dhe i diferencim dhe i vlerësim. Pra ne mund të bëjmë i vlerësim që mira është shumë e mirë, toni është shumë i keq, normalisht pasaj është konkurenca ajo që do selektoj më të mirin, toni do dal pa punë, mira do vazhdoj do eci përpara. Kjo është një çështje që e zgjidh konkurenca, po ti duhet të kesh kushtet e punës. Pra nëse në një shkollë fillore apo nëntëvjeçare apo gjimnaz, një mësues edukim fizik nuk ka një bazë materiale minimale për të zhvilluar procesin e mësimit, si mund t'i kërkosh që të zhvillojë procesin e mësimit? Problemi i madh ngelet përsëri mbi ngarkesa klasave. Pra në momentin që ti shkon 40, 45 nxënës në një klasë, nëse do t'i ndash meshkuj femra, siç i ndajnë zakonisht në shtet, që nuk bën dhe shumë sens, po gjithsesi kjo është çështje tjetër. Por nëse do t'i ndash i bil që një mësues të ketë 22 deri 23 nxënës, që duhet të bëj, po gjithsesi gjithë klasa është 45. Sa terrene sportive kemi? Kemi një palestër. Dhe janë 45 nxënës që do stërviten në një palestër. Po nëse kemi dy klasa paralele që do bëjnë mësim. Pra shumë e vështirë sepse vijnë si në qendër të vëmendjes. Shumë e vështirë. Ka interes të prindërve, ka një presion të prindërve. Kjo është pastaj un vi nga mësimdhënia, takim me prindër, un nuk di ndonjë prind. U jam i lumtur nëse do shikoj ndonjë koment masa interviste tonë që të më dalë një prind që ka kërkuar një takim me mësusin edukimit fizik. Të gjithë janë dyndur matematika, kimia, fizika, nuk e di, po të shkoj dhe të pyes mësusin edukimit fizik se si është fëmija im, asnjë nuk shkon të pyes. Si është ajo historia që nuk sheh më fëmijë me faqet kuqe, pse? E, ajo është pastaj faqet kuqe, kjo ka të bëj me tendencen tani. Trendi sot që i shikojmë fëmijë, sot kemi kushte më të mira, dhe fatkeqësisht kemi fëmijë më pak aktiv. Pra fëmijë që lodhesh dikur nuk gjenje, mund të gjenje një fëmijë, ku diu, të zhubravitur në fytyrë ose nga që vraponin përkohës, flokët e paregulluar, flokët e pasistemuar, të djersitur, vetëm se i shikojnë një të lumtur dhe të kuq. Sot fëmijët i shikojnë të gjithë me faqe të verdha, sepse mungon qarkullimi i gjakut. Nëse ti nuk je aktiv, nëse ti nuk je, qarkullimi i gjakut është i ulët, është i pakët, tonusi muskular është i pakët, domethënë trupi kaq nevojë ka për qarkullim, normalisht zemra i përshtatet ngarkesave fizike që bën çdo person. Dhe ky qarkullim gjaku bën që të jemi shumicën e fëmijëve të shohësh sot gati duken si anemik kur ishe. Janë gjithë të bardhë dhe se të verdhë në fytyrë. Edhe nëse lodhen, nuk skuqen më, po zverdhen akoma më shumë. Pra është problem madh. Ka një interes duket dhe është si trend në Shqipëri që t'i fusësh fëmijët në shumë kurse, pra. Edhe në piano, edhe në futboll, edhe në not, edhe në tenis, nuk e di, po ka një lloj shpërqendrimi.
A është gjë e mirë kjo në vetvete, apo është pak e lodhshme dhe shpërndan? Duhet orientuar, duhet fokusuar fëmia, e shikon që ka talent në balet, apo ka talent në muzike dhe mund bëjë vetëm një sport sa për qënë me faqen e kuqe? Si tendencë dhe si dëshirë, është shumë e mirë, sepse minimalisht do t'i bëjmë bardë të shkojnë të kërkojnë një shërbim të caktuar. Nuk ka rëndësi çfarë është, art apo sport është shumë e rëndësishme. Gjithmonë privatisht, gjithmonë duke paguar. Po gjithmonë privatisht, ndërkohë që si në shtet, si në privat, paguhen shumë lekë dhe asnjë shkon të kërkojë llogari për edukim fizik. Shko pyete. Pra, aty ku e ke pa lekë, nuk ka kërkesë llogarie. Aty ku e ke, ose që po paguan në rastin e arsimit privat. Po paguhen shumë lekë te arsimi privat. Pse nuk e pyet këtë mësuesin thjesht për atë investimin që ti bën, se ti po e paguon atë shkollën. A bëhet fizikultura? Po i them fizikultura se është ofendim, normalisht është edukim fizik, po ka ngel jargon. Pra, a bëhet edukim fizik? A bëhet ndonjë gjë në këtë orën e mësimit? Apo thjesht leri bën shardon? A ke patur raste gjatë punës tënde toni që një fëmijë me aftësi ndryshe, me probleme të autizmit, apo gjithfarë, sepse sot e shohim që ka shumë, ka një rritje në fakt të këtyre ndryshimeve. Dhe edhe unë nga interneti kam lexuar që sportet ndihmojnë shumë. Po, cili është shpjegimi një profesionisti, krahasuar me psikologun? Ato janë probleme specifike. A janë kokë më kokë, apo... Ato janë probleme specifike, të cilat sigurisht kërkojnë trajtime të shumanshme, nuk kërkojnë vetëm një lloj trajtimi. Një ndër zgjidhjet më optimale për socializimin e tyre dhe për bërjen të tyre pjesë të shoqërisë është sporti. Pra nuk ka asnjë aktivitet tjetër që ata mund t'i bëj bashkë. Dhe ata duke qenë në sport, un kam pasur mundësi t'i kem edhe në proces mësimor, edhe tek ekipet e fëmijëve. Dhe kam pasur shansin, mundësin, dhe është fat faktikisht për të marrë me ata fëmijë, sepse ata janë fëmijë që japin shumë, duke qenë, nuk e di, noshta edhe janë të trysnuar gjatë gjithë kohës, dhe ata kanë dëshirë shumë të japin shumë dashuri. Dhe nëse gjenë një ambient që i mirë pret dhe që i aktivizon dhe ju jep besim në një farë mënyre, ata fillojnë edhe të shprehen dhe të dalin pak, se është si një njeri normal, edhe ne në një ambient që jemi të trysnuar nuk shprehemi mirë, triqemi. Në varësi të tipit pasaj, po përgjithsisht edhe çdo njeri në një ambient tjetër triqet, shikon që ka të terezin e vetë, shikon përpiqet të kuptoj njërë ambienti pasaj të veproj, dhe kur e shikur se kur shkon në një ambient që e shikon që të gjithë janë të shplirë, të gjithë qeshin, të gjithë të mirëpresin, ti normalisht që fillon komunikon më shpet, komunikon më lishë. Çfarë lloj sporti do t'ju sugjeroja këtyre fëmijëve? Për shembull, një fëmijë që ka tipare... Këto ka nevojë të jenë për sporte kolektive, sepse ka nevojë të jenë me fëmijë të tjerë, të jenë gjithkohë me fëmijë të tjerë. Dhe i ndihmon shumë, qoftë pjesa e të folurit, qoftë pjesa e sjelljes, përveç punës që ata kanë nevojë, qoftë psikolog, qoftë logoped, pra ata kanë nevojë për kompleks tash gjërash, por i ndihmon shumë sepse thash e shliron sporti shlirim. Çfarë ndodh në tru? Endorfina shlirohet? Po, çfarë i bën endorfina trurit të njeriu? Janë disa hormone që shlirohen, një ndër to është edhe pjesa e hormonit të kënaqësisë që quhet. Pra ti shliron vetëm pozitivitet. Pra çka ka negativitete ti i kalon, i nxjerr jashtë dhe ti je vetëm pozitiv në ato momente. Po heqin dorë shqiptarët duke që ti bëjnë fëmijë të gjithë futbollist? Sporti më tani është dhe botror faktikisht, sporti më i ndjekur është futbolli dhe tendenca është atje. Duke fut vitet e fundit edhe pjesën materiale, se është bërë çdo gjë materie, e kanë harru frymën fare, harrojnë që ne po smorëm frymë si se ekzistojmë më, është bërë çdo gjë materie dhe është dhe sporti që ka të ardhurat më të shumta dhe gjithmonë të gjithë prindrit, djalin, po si Ronaldo, si Messi, se ata luajnë mirë. Ata luajnë mirë dhe normalisht paguhen mirë. Pra këto janë dy qëllimet e prindërve që i nxisin fëmijët për shkojnë te sporti kompetitiv. Por baza ngelet sporti për të gjithë, sporti për shëndet. Ka shumë problematika sot me devijacionet e shtyllës kurrizore që asnjë si vlerëson. Ne në Shqipëri kemi me statistikë Ministrisë Shëndetësisë para disa vitesh, se nuk po e mbaj mend vitin, ka qenë gati 75%. Spanja e ka pasur 3% dhe u bë mbledhje emergjente nga kryeministri me ministrat përkatës të shëndetësisë, të sportit, të edukimit dhe do merren masa si çfarë do bëjmë ne që të ulim këtë.
Po, unë shoh shumë adoleshentë, toni që rinë kështu. Kryesisht gjithë adoleshentët janë. Adoleshentët janë vere më shumë sepse kanë filluar dhe zgjatjen, kanë marrë edhe zgjatjen skeletore. Po sepse s'bëjnë asgjë. Tërë kohën janë ulur në bankë. Si mund të zgjidhet, si mund ta rikuperojnë? Vetëm sport dhe aktivitet. Çfarë lloj sporti më shumë rikuperon staturën dhe fillojnë të kanë gjë, nuk kanë nevojë. Se ka dy tendenca. Basketbolli është një ndër, po mjafton të jetë sport agonist, sport i luajtur, jo fitness domosdoshmërisht. Sepse kanë ndodhur dy faktore, edhe kjo pjesa që tha me tendencës në shtim. Me thënë, vjen si efekt estetik. Njerëzit sot shikojnë, e lidhe shumë korekt fillimin me Google-in, me internetin, me Instagramin. Dhe shikojmë atje, shikojmë disa, qoft VIP, qoft trajnera, qoft sportistë të suksesshëm, qoft fitness model, dhe normalisht të gjithë këta hedhin disa postime, disa foto, disa video, hedhin edhe format e tyre trupore, që mund ikë shumë të mira, pavarësisht filtrave dhe ku digjon tjetër se çfarë mund të kenë bërë pa fund. Gjera, dhe të gjithë tani duhet të bëhen si këto. Pra, është pjesa e shembullit. Role model i thonë gjuhë moderne, unë po i qëndroj shqip shembullit. Çfarë shembull do të shikojmë dhe si do bëhemi ne. Dhe edhe kjo pjesë e interesit sportit, më shumë po vjen si efekt estetik, se sa po vjen si efekt domosdoshmërie dhe shëndetit. Çfarë benefite sjellim nga ato? Estetika në sport është derivat. Nuk mundemi ne të shkojmë tani të bazohemi te estetika dhe të çojmë dakord, mund të mirë kuptohet një person që është i pjekur, ka një status caktuar dhe po bën, po baza është shëndeti gjithsesi në çdo rast. Dhe sidomos te fëmia. Po, mua më duket sikur ka një lloj ndërgjegjësimi, ka një fakti që prindrit tentojnë ti organizojnë dhe ti çojnë fëmijët. Dhe ndoshta një bashkim i fuqive institucionale, por dhe me shkolla, dhe me edukatorët, dhe me mësuesit. E the shumë mirë. Baza është do vullnet. Do vullnet dhe do dëshirë dhe duhet me shkumë e takuat nëse gjërat, nëse gjërat duhet të nxiten, domethënë institucionet përkatëse duhet se zbën të japin shtytje dhe të japin prioritet. Nëse kjo gjë nuk bëhet prioritet, do ngelet gjithmonë në dëshirën. Mira e ka edukatën dhe kulturën do ta çojë në sport. Toni është po diun me 2 majta, nuk cilat ka për ta çuar ndonjë. Sportet trend për momentin, gaboj apo tenisi po futet nuk fuqishëm? Nuk është vetëm trend, ka të bëjë edhe me mundësitë, me infrastrukturën, dhe për momentin me futbollin ngelet gjithmonë i parë. Përveç futbollit. Edhe sepse për hir të vërtetës, edhe sepse federata ka bërë punë shumë të mirë dhe është federatë e pasur, është ndëshme dhe investon shumë te futbolli dhe kjo është puna e asaj, dhe është puna e asaj patjetër. Pjesa tjetër sportit që ngelen atraktive është basketbolli dhe voleybolli, sepse kanë terene të mbyllura dhe qoftë shi, qoftë nxehtë, e ke mundësinë që ti të ushtrosh aktivitetin tënd dhe kjo dhe plus janë sporte shumë të mira. Por numri një si atraksion sot për sot dhe që është sporti kryesor është atletika. Atletika. Por që shumë pak kanë se ku ta ushtrojnë. Është bërë një punë shumë e mirë te liçeni, që minimalisht te sporti për shëndet është jashtëzakonisht mirë që dalin njerëzit, kanë kursin e vetë të vrapimit, kanë kursin e biçikletës, kanë kursin. Pra gjitha këto, edhe kurset e biçikletës që janë bërë në qytet, është shumë stimul i mirë për pjesën e jetës shëndetshme të komunitetit, që është shumë e rëndësishme se që atje do fillojë. Dhe në fakt në atletik ne kemi nxjerrje dhe talente. Është fakti që më shumë investohemi aty apo ka një prirje në atletik të mirë të shqiptarëve, se është dhe origjinë sporti, siç është futbolli për portugezët dhe brazilianët, edhe atletik, për italian skuadrën, timet preferuara. Ne kemi dhe skuadrën evropiane. I kemi komshin, kështu që dum duhet të bëjmë tifoz drejt. Ata kemi. Por te pjesa atletikës, faktikisht sportet individuale në gjithë botën, të gjitha suportohen dhe rregullohen me ligje shteti. Pra, shumë pak mund të kenë kanë atletë që kanë sponsor personal, po përgjithsisht rregull, për shembull Italia i ke të gjithë, o Karabinieri, o Fiamme Gialle. Pra, pjesë të ushtrisë. Ne për momentin nuk është që kemi diçka. Ne kemi vetë financim çdo gjë. Vetë financim. Është e vështirë, është dërmuese për një atlet për gjetje. Sepse ti të bësh, ne kemi Luiza Gegen sot që shkoi dhe doli e 13-ta në Tokyo, pra kapi finalen e lojrave olimpike dhe doli e 13-ta. Që nuk e di nëse ne do ta arrim ndonjëherë këtë lloj. Dhe Luiza Gega vrapon ku vrapojmë ne për shëndet, aty vrapon stërviti dhe po, Luiza Gega. Vazhdimisht. Kemi Izmir Smajlaj që është kampion Evrope në kërcim zgjati dhe bën stërvitje në një koridor që i ka bërë fatmirësisht e ka investu bashkia, e ka bërë një te kodrat e liçenit që minimalisht arin atje të bëjë kërcim zgjati, pasi i ka bërë gropën e kërcimit zgjati, po vetëm kaq. Pra duhet të bësh shumë. Sepse këto na çojnë te shembulli dhe si do vin ata poshtë nesh. Pra, nëse ne nuk kemi një shembull këtë ndjekim, kë kemi shembull sot. Shumë e trishtë është që nga eksperjenca që prindrit nuk kanë takuar asnjëherë, kanë humbur shumë. Ata nuk e din sa humbin.
Në momentin që nuk takoj në Amerikë, në Shtetet Bashkuara, mësusi më i kërkuar në takim me prindër ishte mësusi sportit. Sepse sporti ka i specifik, pra na e thash, sporti është vetëmi alënd, nëse dojmë të pjesa shkollës, është vetëmi alënd që kryon komunitet shkolle, jo komunitet klase. Ne kemi komunitet të klase. Nëse ti je, po themi, në letërsi ose je në matematikë, jetë e banka jote. Nëse ke një mësus shumë të mirë, maksimum do të bide një punë në grupë që do kesh pak interaktivitet. Nëse ke ndo një që ledzo, riprodho, do jeshtë e banka jote, kush riprodhon më mirë, është më i mirë i klasës, po kaqke dhe nuk ke shumë komunitet. Ndërkohë, në sport, ti okej, të edukimi fizik, ti ke pjesën e klasës, po ndërkohë ti ke dhe aktivitetet brenda shkollore. Luin me njëri tjetrit, ke orët e lira, luin klasat të ndryshme me njëri tjetrin dhe socializohet dhe ti kryon komunitet shkolle. E njëta gjë kryon komunitet lagje. Thonë sot nuk dim kë kemi në lagje, po s'luan me njëri në lagje. Ne njëshim se luanim në lagje. Dhe kryonim shoqërin tonë të lagja dhe ishim të gjithë dilnim bashkë aty të sheshi dhe luanim të gjithë bashkë. Po, kjo nuk duke tjetë shumë e mundur faktikisht, ma. Ka disa qëndra, po bëjnë disa komplekse që po ndërtojnë tani, po e bëjnë pjesën e brendshme të tyre, që është shumë e mirë, që i ngjason, po themi, mahallave tona të vjetra, që është ai bloku i pallateve dhe është ai sheshi që të gjithë rrim bashkë dhe argëtohen. Dhe edhe në ato mund të bëhet më mirë, po minimalisht kanë hapësirën. Minimalisht kanë hapësirën dhe fëmijët rrin aty, luajnë të shkujdesur me njëri tjetrin, është shumë mirë. Pra, sporti krijon këtë që nuk e krijon asgjë tjetër. E para, e dyta, sportit e fëmijët zhvillon personalitetin, po dhe tregon personalitetin. Pra ti në sport, si në asnjë lëndë tjetër, nuk e kupton një fëmijë që ka probleme, apo një fëmijë që është mirë, sepse në sport do shprehet ai fëmijë. Do shprehet. Nëse pori i tërhequr, nëse pori me njanë, diçka nuk shkon. Do mash masa, nëse është një mësues i mirë, di si ta shtroj, ose flet me shkollën, me prindrit, me psikologun edhe çado që të ketë ai fëmijë para prindit problematike më të madhe që mund të ndodhë. Mund të kesh fëmijë që ti ka mësues sot që vin, "Oh, si erdhi filani, nuk durosh, sa flet ai gjatë mësimit." Po duhet të gjesh mënyrën që ai të shkarkojë atë energji që ka. Kupton? Nuk jemi më në sistemin, ne thon kemi pasur edukat. Unë them më shumë kemi pasur frikë se edukat. Pra një fëmijë çapkë nuk është domosdoshmërisht i keq ose problem. Ose një fëmijë që nuk është i shkëlqyer në mësime ta paraqykosh, sepse nëse vi me termat sot po e bullizojmë, se s'po rritet termat tonë të vjetër, po e bullizojmë, pse po e bullizojmë në këtë fëmijë? Ai aq mëson, nuk ka, a ke mundësi ta bësh çik më mirë? Po bëj pjesë të grupit minimalisht, mos e lër me njanë, se gjithmonë do kesh probleme pasaj me atë nxënës, se ai duhet konfliktual, se ai është në probleme, është në luftë me veten. Pak është në siklet që nuk mëson sa duhet ndoshta me klasën. Pak e vede ti në trysni, kurse në sport gjithë këto gjëra i sheshon. Në sport edhe një fëmijë që mund të duket në thonjza këta që i quajnë çun mami ose goc e llastic, në sport do krijojnë respekt për veten. Nëse ato din të luajnë mirë basketbol ose bëjnë një element mirë gjimnastikor, fiton respektin e gjithë klasës dhe thonë dalë mos e nuk çeka kështu si duket. Se ka fëmijë që në tavolinë nuk shprehen, po shprehen aty ku duhet. Dhe ajo i bën që këta dhe këta fëmijë shkrihen me të tjerët dhe i afrojnë, nuk i largojnë më. Pra krijon një frym tjetër që nuk e krijon dot në asnjë, nuk ka shanse ta krijosh. Është vetëm në sport mund të ndodhë. Shumë faleminderit Toni. Unë mendoj që ishin informacione shumë të vëra për të rriturit, sepse ne folëm për fëmijët që të dëgjojnë të rriturit. Bjeri pragu të dëgjojnë dera. Faleminderit Toni edhe shpresoj që njerëzit të ndërgjegjësohen edhe unë të falenderoj shumë edhe dhe shpresoj shumë. Prindrit të takojnë mësuesit e edukimit fizik. Të fillojnë të takojnë. Se ndoshta do t'i njohin më kollaj dhe më shpejt fëmijët e tyre. Faleminderit. Faleminderit.